Për të dyti në vit Rada Zero Kner Hotel Tirana, në kuadër të festave të nëntorit ka çelur panairin java shqiptare, i cili do të qëndroj hapur për vizitorët për 4 ditë me radhë. Në ceremoninë hapje zdretori përgjithshëm i Rada Zero Hotel Tirana, premtoi se ky event do të kthehet në një ritual i cili ka për qëllim promovimin e vlerave të jashtëzakonshme që mbarë Shqipëria. Falenderim për të gjithë ata që mundësuan organizimin e panairit për të dytin vit radhazi. Ky event do të kthehet në një rit i cili ka për qëllim promovimin e vlerave të jashtëzakonshme që mbarë Shqipëria dhe ndërgjegjësimi për të përqafuar produktet made in Albania. E ftuar në ceremoni ishte zonja e parë Odeta Nishani, e cila ofroi mbështetjen e saj në ruajtjen e trashëgimisë kulturore. Mund të them se dhe pjesëmarrja ime në këtë aktivitet është për treguar mbështetjen në këtë iniciativë të mrekullueshme. Trashëgimia kulturore nuk është madh luksi, por mbrojtja e saj është domosdoshmëri nga të gjithë në shoqërinë tonë. Në panair për herë të parë u ekspozuan pjesë të historisë së familjes mbretërore shqiptare, nëpërmjet fotove apo objekteve personale të mbretit dhe mbretëreshës.